Do të qëndrojmë tek zhvillimet dhe gjithçka është menduar për organizimin e protestës demokratëve nesër në Bulevard në Mesditë. Me mua në studio është bashkuar zoti Indrit Hoxha, kandidat i Partisë Demokratike për Bashkinë e Vorës. Mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne. Faleminderit për ftesën. Zoti Hoxha, si është menduar së pari protesta e ditës së nesërme? Ka një skenar çfarë do të ndodhë? Para njërë, Partia Demokratike, Opozita Shqiptare dhe gjithë koalicioni opozitar janë të jemi të vënuar për të dalë në protest. Kjo protest nuk thritet në kushtet normale të Shqipërisë. Pas super skandalit që ka ndodhur me ish drejtorin e kundrës zbulimit të FBI-së, ku kryeministri Rama është implikuar tashmë dhe është zyrtarisht në hetim dhe nën akuzën në shtetet e bashkuara. Një akuzë nuk ka për të. Duroni edhe pak ditë. Duroni edhe pak ditë se do shikoni fakte shumë më tronditëse se këto që kanë dalë deri tashti për media dhe janë publikuar për media. Por jo vetëm kjo. Partia Demokratike, qytetarët e Republikës Shqipërisë dalin nesër për të protestuar për diçka shumë më të shtrenjtë se kjo, që është liria, e cila fatkeqësisht në vendin tonë, sidomos gjatë qeverisjes së Edi Ramës, sapo vjen dhe po bëhet më e kushtëzuar. Pra, qeveria Rama kërkon që ta zgjesoj opozitën shqiptare, po na mban peng vulën, logon dhe nuk po na lejon që ne të regjistrohemi në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të marrë pjesë në zgjedhje dhe jemi të bindur që do të fitojmë zgjedhjet e 14 maj. Pra, nëse në 2019 ne morëm një vendim politik të gabuar për të mos hyrë në zgjedhje, këtë radhë Rama nuk po na lejon që ne të marrim pjesë në zgjedhje. Dhe këtu flitet për ekzistencën e Edi Ramës. Këtu flitet për ekzistencën e opozitës shqiptare dhe Partisë Demokratike. Pa diskutim që vjen vetëm për fajin e Edi Ramës. Sepse nëpërmjet ish drejtorit inteligjent që ka korruptuar Edi Rama, i ka bërë presion opozitës shqiptare për të hapur hetime të ndryshme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe për ta marrë peng opozitën e Shqipërisë për ta shantazhuar dhe për ta çuar në këtë pikë ku ne jemi sot. Dhe kjo gjë nuk mund dot të tolerohet më. Koha e fjalëve ka përfunduar. Duket, zoti Hoxha, sikur po kërkoni të ftoni demokratët dhe qytetarët të zbresin në protest për qëndruar në krah të opozitës. Vërtet një vend pa opozitën nuk bën dot. Jo, ne por është realisht, ne po i ftojmë qytetarët për qytetarët kjo çështje. Ne po i ftojmë qytetarët të qëndrojnë në shesh deri në largimin e Edi Ramës si kryeminist. Çfarë do thotë kjo? Thjesht nuk do të ketë përgatitjen e vendit për zgjedhjet parakoshme me një qeveri teknike, nuk e di mund ta cilësojmë si duim termin e qeverisë, por vendi duhet shkojë dhe do të shkojë në zgjedhje pa Edi Ramën kryeministër, sepse Edi Rama është armik i votës lirë, Edi Rama është ai që ka kriminalizuar parlamentin e Shqipërisë, Edi Rama është ai që ka mbështetjen e gjithë bandave të Republikës, Edi Rama është kryeministri ku ministrat e tij dhe ish-ministrat e tij po shkojnë një pas një në spak dhe sot pardjem është marrë i pandehur zoti Arben Ahmedaj, sot ka shkuar zoti Damian Gjiknuri, ka dy ish-ministra të arrestuar për korrupsion për çështje të ndryshme, ka deputet partisë ti të arrestuar dhe sot janë në burg për korrupsion, priten ministra të shkojnë për para spakut dhe shumë zyrtar tjerë. Dhe ka ardhur koha që dhe Edi Rama duhet ikë si kryeministër, ti nënshtrohet drejtësisë dhe të shkojë dhe të gjykohet para drejtësisë. Kur thoni që protestat nuk do të ndalen deri në rrëzimin e Edi Ramës apo revolucion, sikurse ka quajtur edhe zoti Berisha që do të çojë deri në rrëzimin e Ramës, kjo do të thotë që do të ketë protesta në vazhdim, pra edhe përpos 10 shkurtit, si është menduar? Nuk ka kthim pas. Kjo gjë është e sigurt. Do të ketë protesta vetëm para parlamentit. Protestat do mbarojnë kur Edi Rama të largohet si kryeminist i këtij vendi. Neve jemi në revolucion, jemi në revolt, jemi në mosbindje civile, do përdorim çdo mjet dhe mënyrë demokratike për të larguar Edi Ramën si kryeministër dhe përgatitjen e vendit për zgjedhjet parakoshme. Përgjigjen nga zoti Rama e keni marrë, përballemi bashkë me 14 maj. Patjetër, po para 14 majit Rama do përballet me qytetarët. Nëse mund ta thoni si është menduar, si është konceptuar protesta e të shtunës? Do të jetë herët e kaluara kur njerëzit vinë, rrinë 3 orë, ikin. Shtunës ka një slogan ti dalim zot Shqipërisë. Ky është koncepti protestës. Nuk ka më fjalë
dhe t'ikim shtëpi. Do qëndrojmë deri në largimin e kryeministrit të vendit. Kjo është e pa diskutueshme. Një kryeministër që kërkon zgjasimin e opozitës, një kryeministër që në 7 vitet e fundit, sipas Eurostatit, ka larguar 933.000 shqiptar vetëm në vendet e Bashkimit Evropian, pa përfshirë këtu Shtetet e Bashkuara, Kanadan apo vende tjera të botës. E dini sa janë 933.000 shqiptar? Janë po aq qytetar sikur Tirana të ishte zbrazur e gjitha. Ka qenë larguar, këtë ka bërë kryeministri këtij vendi. Dhe është detyra opozitës shqiptare të paraqisë një program, një alternativë, të kthej besimin, të japë shpresë shqiptarët dhe të shkojmë drejt zgjedhjeve të parakoshme. Dhe unë ju garantoj që protesta nis me datë 11 shkurt ora 12 dhe do mbyllet kur Edi Rama të largohet si kryeministër i Shqipërisë. Cilat janë pritshmëritë për pjesëmarrje në protestë dhe sa do të flas ajo? 80 deri në 100.000 janë shprehur demokrat mes cilve edhe zoti Berisha, por kam përshtypjen do të jenë edhe më shumë. Do të jetë protesta më e madhe që mund të jetë bërë ndonjëherë 32 vite demokracinë në Shqipëri. Po pse e keni këtë pritshmëri? Sepse kanë ata që mendojnë që në protestë duhet shkuar për zotin Berisha dhe për nongratën e tij, për çështjen e Gonigal. Çështja me Gonigal është një çështje shumë delikate. Çështja me Gonigal është një çështje shumë delikate, sepse Edi Rama ka cënuar rënd marrëdhëniet me aleatin ton strategjik që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po të njëjtën gjë thonë dhe socialistët, është zoti Berisha ai që ka cënuar marrëdhëniet me SBA duke e shpallur këtë fundit dhe nongrata. Kjo është çështje që e kemi ezauruar, çdo fakt dhe provë që kanë ti bëjnë publike, t'ia çojnë drejtësisë dhe të merret drejtësia me këtë çështje. Me flet rufe nuk duhet të vazhdojë. Po të Rama prisni të flas drejtësia në Amerikë. Patjetër që po flet drejtësia në Amerikë. Patjetër që po flet drejtësia në Amerikë dhe ju do shikoni fakte tronditëse në ditët në vazhdim. Sepse Drejtorin e kundër zbulimit të FBI-s nuk ka arritur dot ta korruptojë shtete si Rusia dhe Kina dhe del kryeministri një vendi që pretendohet të jetë aliat strategjik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe i shkatron sistemin në Amerikë. Dhe ky është cënim i rënd në rradh parë i sigurisë kombëtare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe është cënim i rënd i marrëdhënieve me aliatin ton strategjik, të cilët për asnjë lloj mënyre nuk duhet të cënohen si marrëdhënie. Sepse Amerika, Shtetet e Bashkuara mbeten gjithmonë aleati strategjik i Shqipërisë. Dhe ne jemi gjithmonë në krah të Amerikës, jo të shkojmë dhe të korruptojmë drejtorët shumë të rëndësishëm të kundërzbulimit amerikan. Zoti Hoxha, është e sigurt që në protestë nuk dalin vetëm demokratët, sikurse kanë treguar edhe herë të shkuara. Patjetër, bile sun kam një thirrje për të gjithë socialistët e ndershëm që të na bashkohen në protestë, sepse këta që qeverisin sot nuk janë socialistë. Këta e një bandë rilindase që ka ardhur për ta zhvatur këtë vend, për ta vjedhur këtë vend, për ta shkatruar këtë vend, për ta braktisur këtë vend, për t'i larguar shqiptarët nga ky vend. Dhe pa diskutim që ka shumë socialistë të ndershëm dhe unë jam i bindur që shumë socialist do t'i bashkohen protestës të opozitës shqiptare. Edhe qytetar të thjeshtë e kisha fjalën. Edhe të thjeshtë, edhe ata që s'kanë bindje politike. Por janë ata që kanë dalë të paktën 6 apo 7 vitet e fundit, duke qenë se përkon edhe shkurti me ngritjen e çadrës në 2017-ën, kanë dalë edhe me rrëzimin e bustit të diktatorit. Edhe atëherë kërkoi rrëzimi Edi Ramës, edhe sot kërkohet rrëzimi Edi Ramës. A nuk janë zhgënjur pak qytetarët duke dalë, duke dëgjuar fjalime për 3 orë, ikin pasuar edhe me një premtim që do dalin përsëri në shesh. Një nga njerëzit që është zhgënjur nga protestat e mëparshme të opozitës jam dhe unë që sot jam funksionar i lartë, jam sekretar i partisë. Sepse atëherë organizoheshin nga zoti Basha. Në këtë aspekt e keni. Dhe arsyet që pse zoti Basha nuk i çonte kauza deri në fund, besoj që një pjesë fakteve janë bërë publike për mediat shqiptare dhe ndërkombëtare, për të dyja. Tashmë nuk flitet çështja më për Partinë Demokratike, këtu flitet për ekzistencën e Shqipërisë. Që thotë kur këtu për 7 vite janë larguar 1 milion shqiptar, kanë braktisur vendin e tyre, ne jemi një vend që po zbrazet. Kujt i intereson zbrazja e Shqipërisë? Qofse këtu do të ikin të gjithë njerëzit, këtu çdo gjë do vdesë. Nuk ka për të ekzistuar më si kom në Shqipëri. Dhe kjo është detyra e opozitës shqiptare, dhe në këtë rast e Partisë Demokratike, që të frenojmë hemoragjin e zbrazjes së njerëzve në Shqipëri. Tu japim shpresë, tu japim program, tu japim alternativë që njerëzit të qëndrojnë, të rikthehen në vendin e tyre dhe të fillojnë të mendojnë për të ndërtuar jetën e tyre në vendin e tyre. Dhe nuk ka tragjedi më të madhe kombëtare dhe më politik anti-shqiptare se sa ka bërë Edi Rama dhe shpura e tij për të shpopulluar
Shqipëri. Atar po ju pyes konkretisht, ju jeni prej muaj tashmë në Vorë, e dini si jetohet atje, si punohet, çfarë probleme kanë, duke qenë se jeni edhe kandidati demokratëve për bashkinë e Vorës. E shohin e marrin ai seriozisht çështjen me Goni Galsa për dalë nesër në shesh për të protestuar? Patjetër që e marrin shumë seriozisht. Patjetër që e marrin shumë mes edhe problemeve të tyre të përditshmërisë. Midis dhe problemeve të tyre të përditshmërisë, sepse çështja me Goni Gall ndikon drejt për drejt në politikën shqiptare, në çfarë lloj aspekti. Nëse këtu vjen drejtori kundër zbulimit dhe i bën presion opozitës shqiptarëve, zyrtarëve të opozitar, pa diskutim që këtu do mendohet sigur Shtetet e Bashkuara po japin porosi për politikën, ndërkohë që është totalisht e ndaluar që një funksionar i këtij lloji niveli të ndërhyjë në çështje politike. Dhe dje Kongresi Amerikan ka bërë një kërkesë për të hapur një hetim për këtë çështje dhe për të bërë një ligj të ri në Shtetet e Bashkuara që shërbimet inteligjente amerikane të mos merren më me çështjet politike. Dhe kjo vjen si pasojë e këtij rasti. Pra, të zyrtari që është korruptuar nga kryeministri i Shqipërisë. Dhe pa diskutim që banorët në Vorë kanë problematika shumë të shumta, sepse në Vorë ne s'dim ku janë zyrat e bashkisë. Bashkia është ka ikur nga atje ku është dhe nuk e dim ku ka përfunduar, nuk funksionon administrata, nuk funksionon asnjë lloj shërbimi. Është një bashki fatkeqësisht e falimentuar Vora sot. Njerëzit nuk marrin asnjë lloj shërbimi. Çdo gjë drejtohet nga Edi Rama. Ka nisur shëmbja e pallateve, nuk ka një informacion mbi banorët për çështjet e tërmetit. Ku do t'i marrin këta banorë shtëpiat? Si do t'i marrin shtëpiat? Kush është dëmshpërblimi që i drejtë që u takon këtyre banorëve? Dhe ka shumë e shumë problematika të tjera në Vorë, që nga ato më jetiket, që është uji i pishëm. Ka zona në Vorë që 32 vite demokracisë kanë ujë të pishëm në shtëpinë e tyre, është vetëm 10 kilometra nga qendra e Tiranës. Dhe kjo është vërtet diçka e pa imagjinueshme dhe tronditëse. Si po ju shkon fushata, zoti Hoxha? Këtë të keni përballë nga radhët e socialistëve, e kë mund të keni përballë edhe nga demokratët e zotit Ali Bejaj, sepse një emër zyrtar nuk e kemi për Vorën, por ndoshta ju mund dini diçka më shumë edhe nga strukturat apo demokratët e Vorës. Unë besoj që opozita në Vorë do ketë një kandidat, kandidatin e nxjerr nga primaret e Partisë Demokratike. Përsa i përket kandidatit tim, këtë do kemi përballë, un kandidat në Vorë kam Edi Ramën dhe askën tjetër. Betejën në Vorë e kam me Edi Ramën, sepse në Vorë janë ndryshuar 4 kryetar bashkisë, ose më saktë themi 4 punonjës, të cilët janë emëruar nga Rama për të administruar bashkinë e Vorës. Të gjithë kanë dështuar me super sukses dhe unë në Vorë kam përballë Edi Ramën. Dhe arsyeja që pse sot Partia Socialiste ende nuk ka nxjerrë një kandidat zyrtar është që kandidati më i mirë i tyre në sondazhet e brendshme u del 38%. Nuk i kalon në Vorë. Ndërkohë ju sondazhe keni bërë? I ka bërë PS-ja, për aq kohë sa PS-ja i del 38%, Vora është bastioni i Partisë Demokratike dhe do të ketë një fitore historike Partia Demokratike. Do të regjistroheni zoti Hoxha me emrin tuaj në zgjedhje si kandidati i Partisë Demokratike nëse nuk do t'ju jepet logo e PD-s? Unë do të regjistrohem me logon e Partisë Demokratike. Jo vetëm unë, po të 61 kandidatët e dalë nga procesi i primareve do të regjistrohen me logon e Partisë Demokratike. Po këtë nuk e keni ju në dorë. Këtë e kemi ne në dorë, këtë e kanë shqiptarët në dorë, këtë e ka protesta në dorë, këtë e ka mosbindja civile në dorë. Këte e kanë të gjithë demokratët dhe qytetarët e Republikës. Ky vend nuk mund të mbesi pa opozitë. Kjo është një betejë jona për ekzistencë, për cilën ose ne do të çohemi dhe do ngrihemi në lartësinë e duhur si opozitë shqiptare, ose ne nuk do ekzistojmë më si opozitë. Kjo është betejë jonë finale përballë këtij pushteti të korruptuar që kemi përballë. Nëse nuk ja dini të fitoni Vorën në 14 maj zoti Hoxha, meqense është betejë e fundit, finalja e PD-s opozitë. Unë kam bindjen e plot që PD-ja në Vorë do të ketë një rezultat historik. Por, këtë e them publikisht, sepse në një garë më ndodhi që edhe mos t'i bindësh qytetarët, unë nuk jam nga ata politikanët që nuk marë përgjësi, dhe do marë çdo përgjësi time për humbjen në Vorë. Edhe pse kam bindjen time të plot, kam parë një angazhim total të demokratëve dhe qytetarëve të Vorës, sepse në Vorë synimi kryesor është t'ia kthejmë bashkinë qytetarëve. Ka një bashki e cila për 4 vite nuk funksionon dhe pa diskutim fitore e Partisë Demokratike do t'jetë një fitore historike në Vorë.
në rast humbje, unë do t'jap dorëheqje nga pozicioni im Partinë Demokratike. Dakor, zoti Hoxha, ju urem suksese dhe fushat të mbarë. Ishte kënaqësi të ndajmë edhe të tjera biseda në vijim. Faleminderit.